kush janë Vipat që kërkojnë të marrin pjesë në protestën e madhe që po organizohet për të mbrojtur identitetin e Luiz Ejllit, personazhi që po bëhet shumë I njohur dhe mediatik për vetë dinamikën që po sjell ai në shtëpinë Big Brother VIP Albania. Ndërta, disa nga vipat e njohur që do të marrin pjesë janë Meridian Ramçaj, Alex Visha, Dionis Biba, Veseli dhe shumë e shumë personazhe të tjerë. Mendohet të jenë pjesë e protestës së mbajtur ditën e sotme për Luiz Ejllin. Ta quaj më sakt jo vetëm një protestë, por edhe një mbështetje ose përkrahje për të.